Ambiente të sajuara për të kaluar kohën e lirë. Janë këto kushtet që i kanë mbetur moshës së tretë në lagjen 13 plazh për të kaluar orët e mëngjesit. Të ulur në përbloqe apo sende të tjera të improvizuara si stole, këta pensionist luajnë domino. Të pyetur nga televizioni Adrianet, disa prej tyre thonë që për momentin janë të kënaqur, pasi gjatë periudhës së sezonit turistik, rëra zaptohet nga shezlonët dhe ata janë të detyruar të qëndrojnë në rrugë mes pluhurit dhe vapës. Po kalojmë kohën e lirë. Ky është i vetmi ambient që keni këtu në plazh? Këtu bëre qavesh. Po kur vendosen shezlonat, ku shkoni, ku qëndroni? Atëherë dalim, kjo është pallata një, te njëra ndej, me sa si që thonë shkërtir. Domino lëm. Çfarë bën? Këtu që këtu e kaloni kohën e lirë? Këtu, këtu. Nuk keni ambient të tjera? Ja. Po të kishin ne nuk. Ky është, ky është, ky është gjithvani ska, edhe ato pleqë mlidhen vin këtu. Sa ne, sa këtë ska vend. Në dimër shkojmë ne në përqorë si që shfudhëm lidhëm në për palatët. Po kur vendosen shezlonat të mbregdet, ku shkone? Shkojmë plash lajmi ose zim në i qosha ne. Ku do vejmë edhe tu kur vendosat tje i blokojnë këto që shfudhët që e kërë nërë plashisat, që punojnë privat, s'ka asë vërë në i zëtë pako parësat. Këta pensionist nuk kërkojnë asë gjë më tepër, verse një ambient ku të kalojnë orët e mëngjesit apo të pasdites. E meriton dhe kjo moshe tretë të shpërblet për vitet me vuajtje që ka kaluar, të paktën me një vend ku mos të kenë kontakt me shiun, erën apo diellin.